Tahiri, mesazh fansave pas vendimit. Betejë ime sapo ka filluar. Sajmir Tahiri u është drejtuar fansave në rrjetet sociale pas vendimit të gjykatës së krimeve të rënda. Nuk të themi dot që je i pafajshëm, kështu që po të dënojmë pak fare. Kështu e kuptova sot. Betejë ime sapo ka filluar. Faleminderit të gjithëve për mbështetjen, ka shkruar Tahiri në faqen e tij në Facebook. Ai njoftoi edhe pas daljes nga gjykata se do ta apelojë çështjen bashkë me avokatët e tij.